Fermerët, se u flisë atje të rinjve, dhe ikin nga e drejta, thosh, fermerët, po sigurisht më që do ikin çdo i rinë fshat që meret me bujqësi, për sa kohë ti ati fermerit në zarë që shkryuar një model ekonomik ati me mandarinat, portokalet, limonët, nuk i krijon asnjë skem mbrojtje, asnjë skem frigoriferike, asnjë skem të përpunimit të agrumeve, të lutem, dhe ti e lë atë nën mëshirën, e kamionve të gjvin nga Gumenica, të një shtetit bashkimit e Europian që u subvencionon atyre andej, naftën, ujtjen, krasitjen, kraun e punës, pesticidet, ha? Pra u subvencionon gjithë shka, po dhe pra. Që del në një kosto shumë të lirë dhe ti e mbyt tregun këtu dhe i lejon që të falimentojnë fermerët këtu, falimentojnë fermerët e qepës, falimentojnë fermerët e mos, falimentojnë fermerët e patateve, dhe pse, dini pse, ta them unë pse, se këtu çdo deputet, ose çdo politikan, është i lidhur me nga një monopol të importit, të qepës, të fasuleve, të agrumeve, të vajit të ujrit, e merad, dhe ta them unë pse, se nëse këtu do të rritej prodhimi dhe do të ndaj fitimi në mira e mira familje bujqësore të këti vëndi, nuk do të pasurohe dhe nuk do të trashte qafën a i politikani që bën logje në parlament, i cili ka monopolin e qepës, monopolin e fasules, monopolin e specës, i cili për çdo kilogram fasule që futet në Shqipëri, futet në xhepin vet parat. Ka që thjeshësh dhe nuk lidhet me drejtat e rinis për tiku, po lidhet me makuturinë e një politike e cila nuk është ngopur në 32 vjetë. Kaqë.